Hej, Eri, dua të jem pjesë e programit tënë, dua të fillojmë, po tani si jam gati. Se? Qasi gati? Po, shiko, tani s'kam stafin, në regull, nuk e kam atë që dua që t'jem me staf, se kam ca mungesa. Nuk kam shumë fluks pune. Nuk kam financa se po mbin shitjet, nga që s'kam staf, po mbin shitjet. Kam problem me ekonomistën, me programin, me produktin, me fitimin, edhe jam duke humbur shumë lekë, kështu që s'jam gati. Okej. Po kur shkon ti tek kur je me 40, me temperaturën 40. Çfarë do bësh? E lesh të rri vetja temperatura 40 dhe pastaj kur të shërohesh të shkosh te doktori apo kur je me 40 të shkosh te doktori që të ndihmoj të çojë në normalizim. Se di.